miqtë të Klan Kosovës, mirëseardhët në edicionin special të natës sotme. Në këtë edicion special sonte do të kemi disa materiale që kemi përgatitur për juve, por pashmangshëm edhe lidhje direkte e mysafirëve në studio. Po ashtu edhe mysafirët do të intervistojmë nëpërmjet rrjeteve sociale. Sonte pra për çështjen e arrestimit të dy shtetasve kosovarë nga ana e policisë serbe, do të flasim pas pak me zëvendës ministrin e punëve të jashtme të diasporës, do të ngani Dreshaj. Po ashtu në studio këtu të edicionit special do të jetë i ftuar edhe Hazir Morati, ish pjesëtar i ushtrisë lindore të Kosovës, ish pjesëmarrës i betejës së Pashtrikut, e i cili flet për atë ngjarje dhe rënien e komandant Muj Krasniqit, i njohur me njofkën si Kapuçi. Derisa do ta kemi edhe një intervistë tjetër me Mustaf Hasanin, kryeshef i Kosit, i cili flet për fillimin e operimit të këtij institucioni si zonë kontrolluese në kuadër të bllokut rregullues Shqipëri-Kosovë. Ndoshta do të ketë një raportim tjetër special për një problematikë që ka ndodhur në lagjën Kalabria të Prishtinës, ku si pasojë shembjes së dheut e dëmtimit në Egjipt, thojë se gjysma e lagjës kanë mbetur pa ujë. E veç këtyre do të ketë edhe shumë informacione tjera, disa nga cilat po i veçojnë në vazhdim. Forca e sigurisë Kosovës vitin ardhshëm do të shkojnë në mision paqëruajtës jashtë vendit. Komandanti i ushtrisë kosovare Rahman Rama i tha klanit se do të jenë bashkë me gardën nacionale të Ajovas. Avokati i ish-presidentit Hashim Thaçit, David Hopper, i ka bërë një kërkesë të pazakon gjukatë speciale që ta liroj klientin e ti me kusht. Ai ka thënë se Thaçi mund të jetoj përkosisht jashtë Kosovës e jashtë rajonit. Kosova sot ka shënuar numër më të ulët të viktimave të infektuarve të javët fundit nga koronavirusi, brenda 24 orve, 5 persona kanë humbur jetën, ndërsa 329 raste dolën pozitiv nga 1327 mostra të testuara. IKSHPK njoftoi përshërimin e 555 pacientëve. Do ta fillojmë këtë edicion special me një informacion që ka të bëjë me numrin e të prekurve, të vdekurve, por edhe të shëruarve nga COVID-19-shi. Dhe në këtë rast mund thuhet se ka lajme të mira, meqense në Kosovë shënua rënje e numrit të vdekjeve dhe rasteve të reja pozitive me COVID-19 në 24 orëshën e fundit. Autoritetet shëndetësore kanë bërë të ditur se 5 persona të infektuar kanë vdekur, duke e quar kështu numrin në 1203. Dërsa bazuar në të dhënat e fundit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, edhe 329 raste të reja janë diagnostikuar pozitiv me koronavirus, dërsa janë shëruar 555 pacientë. Ndërkohë është një palë e pakënaqur që nuk pranuan pagesa shtesë në kohën kur vendi po përballet me COVID-19. Punëtorët teknik të institucioneve shëndetësore publike në Kosovë andaj po vazhdojnë grevën që ka nisur. Unë jam kanë infektuar plus antar të familjes i kam infektuar krejt. Kjo mbajtës e higjienës në qendrën e mjekësisë familjare në Prishtinë po argumenton pse i takojnë shtesat gjatë kohës së pandemisë. Ato nuk ja dhanë asaj e kolegëve të saj dhe për këtë shkak të hënën hyn në grevë. Këtyre ju bashkan gjetën edhe punëtorët e sigurimit. Kështu u veprua në për të gjitha institucionet publike shëndetësore në të gjithë vendin. Arsyeja greves po dihet, është mos përfshirja në gjithë pakën e qeverisë që ka shpërndarë smërame për institucionet shëndetësore që janë të rrezikuar për pandeminë, për çdo virusi. Veç sigurimit, hapësirat ku punojnë këta kaxhas të mos pastrohen më, pasi që këta do të vazhdojnë greven deri në plotësimin e kërkesave. Na i kemi bu qka janë ma emergjente, nëse ndodhë gjakun, nëse ndodhë qka emergjent, banjot, këtu si kemi lonë keq. Kurse, përfaqësuesi i sindikatës së punëtorëve të sektorit privat, Jusuf Azemi kërkon nga qeveria që kjo kërkesë të gjejë përgjigje, në të kundërt, greva vazhdon. Para vitit 3 duhet të stimulohen këta punëtorë. Këta punëtorë do të dalin nga greva, vetëm atëherë kur kanë dokument zyrtar se është gjendur vija buxhetore e këtyre punëtorëve. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj tha se do të shikohen mundësitë. Duhet të sqarojmë edhe pozicionin tonë me qeverinë e Kosovës, nëse eventualisht ka kapacitete buxhetore që t'ju jepet ndonjë ndihmë të caktuar. Pavarësisht premtimit të Zemajt, punëtorët do ta vazhdojnë grevën. Do të ndrojmë tani temë dhe flasim për një burr me origjinë nga Feriza, i cili mori jetën gruas së vllaut të tij, ndërsa edhe këtë të fundit e la të plagosur. Ngjarja ndodhi në shtëpinë e ish gruas së Dorasit, ku familjarët e tij kishin shkuar
që të provojnë, që të ja shpëtojnë martesën. Në banesën e ishkunatës kishte shkuar të bisedoj për t'ja shpëtuar martesën, por nga ty, më, nuk dolje gjallë. Mbi të qëlloi kunati, që kishte shkuar të gvendi ku jetonte ishgruaja e ti. Më pas, a i plagosi edhe vëllaun e vet 38-vjeçarin F.S. Për ngjarjen e së shtunës mbrëma në Gjermani, të hënën në shtëpinë e viktimës në gadimet të Lipjanit, nisën përgatitjet për të hapur të pame për ngushëllime. Megjithatë, familjarët preferuan që rreth kësaj tragjedie që ndodhi të mos flasin para mediave. Për shkak se kanë përjetuar shumë rënd ngjarjen, familjarët e 33-vjeçares nuk ishin në gjendje që të flasin para kamerës. Megjithatë, ata thanë se nuk kanë ende informacion se si ka ndodhur saktësisht ngjarja, por se e dinë që vajza e tyre nuk ka pasur asnjë problem me familjarët e burrit të saj. Në lidhje me rastin nuk deshën të komentojnë as tek familja e të dyshuarit që janë nga Ferizaj. Është raportuar se dëshmitar të kësaj ngjarje ishin edhe disa fëmijë. E jo zyrtarisht, Klan Kosovës i tha një burim që nuk deshi të përmendet emri, se i dyshuari ishte i dhunshëm ndaj ishgruas së tij. Ka pas raste në kohën kur kanë qenë të martuar që ka hynë mes tyre për me pështu kunatën. Ndërkaq, e ndjera pas vetës ka lënë tre fëmijë. Tash për tash, ende nuk dihet se kur do të kthehet trupi i pajet në Kosovë, por varrimi do të bëhet në gadime. Ndërkohë shteti i Serbisë gjatë ditës së djeshme ka arrestuar dy shtetas të Kosovës, të cilët dyshohet se kishin kaluar në kufirin Kosovë-Serbi pa ditur se kanë bërë një gjetë të tillë diku në malet e komunës së Podujevës. Të arrestuarit janë Blerima Qastena e Berat Mejoani. Ndërkohë kretë më vënë është tënë se të njëjtëve gjykata serbre u ka dhenë apo u ka shqiptuar nga 30 ditë para burgim. Por për të marrë më shumë detaje për këtë, do të lidhemi pas pak me zëvendës ministrin e punëve të jashtme, zotin Gani Drejshaj. Ndërkohë, drejsa zotin Drejshaj ta kemi në lidhje të drejt për drejt, do të vazhdojmë informacionet tjera dhe flasim për shënimin e përvjetorit të dytë, që është bërë sot, prej se Kosova u bë me ushtri të saj me mandat të plot. Dy vite më parë, kuvendi Kosovës, me 106 vota pro dhe një abstenim, kishte miratuar 3 ligjet që ndryshuan mandatin e FSK-s në ushtri të Kosovës. Me këtë rast, kryeministri i vendit, Abdulla Hoti, ka deklaruar se qëllimi kryesor është antarësimi në NATO. Ndërkaq, ish kryeministri Ramush Radinaj në 2 vjetorën e miratimit të ligjit për Ministrinë e Mbrojtjes, Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe atij për shërbim në FSK. Tha se ushtria e Kosovës është plotësisht e gatshme të shërbejë për paqe dhe siguri edhe për tej kufive të vendit tonë. Këtë ditë e ka kujtuar edhe kreu i Aleancës Kosova e Re, Bexhet Pacolli, i cili ka shkruar se ai moment ishte një ëndër për të gjithë ne, veçanërisht për ata që dhanë jetën për Kosovën. Pacolli ka shtuar se ushtria e Kosovës nuk ishte një merit personale, ajo ishte një dhurat nga Shtetet e Bashkuara për popullin e Kosovës. Ndërkohë në këtë përvjetor është zbuluar mozaiku i figurës e heroit të kombit Agim Ramadani, një ceremoni të veçantë në regjimentin e forcave toksore të FSK-s në Gjilan. Kryetari i kësaj komune Lutfi Haziri ka thënë se ndihet i lumtur që pas një ekspozeu një veçar në qendër të qytetit, mozaiku me figurën e Agimit është vendosur në kazermën e FSK-s. Ndërkaq, ministri i mbrojtjes Anton Quni tha se kjo ngjarje e dëshmon se heronjt janë të pavdekshëm. Ndryshe mozaiku me figurën e Agim Ramadanit është punuar me kapse metali dhe ka hyrë në librin e rekordeve Guinness. E në 2 vjetorën e ushtrisë, komandanti i FSK-s Rahman Rama ka thënë se integrimi në familjen ushtarake të NATO-s, ku bëjnë pjesë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është edhe synimi kryesor i tyre. Si i ftuar në emisionin Infomagazin këtu në Klan Kosova, Rama bëri me dije se në vitin e ardhshëm FSK-ja do të jetë në misione jashtë vendit dhe atë bashkë me Gardën Nacionale të Ajovës. Për herë të parë, në mot, dikush nga këta dje me vajza do të përfaqësoj ushtrinë e Kosovës jashtë territorit të saj, krah për krah me ushtar amerikan. Në vitin 2021 do të jemi pjesë, sa do me një numër simbolik, do të jemi bashkëresht me Gardën Nacionale të Ajovës në misione jashtë vendit. Integrimi në familjen ushtarake të NATO-s, ku bëjmë pjesë edhe Shtetet e Bashkuara, është edhe synimi kryesor i Forcës së Sigurisë së Kosovës.
Ushtria që të hënën mbush 2 vjet nuk e lëkund këtë orientim pavarësisht zhvillimeve në rajon, sidomos në Serbi, shteti fqinë që po armatoset nga Rusia. Serbia ka një orientim dhe pajisë që janë duke i marë, janë duke i marë prej një pjesë e krejt tjetër dhe prej një venit tjetër, dhe ne orientimi jonë i Kosovës dhe i forcës sigurisë Kosovës është krejt ndryshe. Komandanti i FSK-s Rahman Rama thot se faza tranzicionit pas dhënjes së kompetencave shtesë për forcën me anë të ligjit po shkon sipas planit. Madje në realizimin e kësaj nuk ka ndikuar as pandemia, vetëse kjo fundit ka ndikuar në buxhetin e shtetit, andaj Rama kërkon që fokusi nga ushtria të mos zbehet. FSK aktualisht është në hartimin e një plani lidhur me mënyrën si mund të aplikohet shërbimi obligueshëm ushtarak për të gjithë qytetarët, të cilin do t'ja dorëzojnë qeverisë së shpejti. Ndërkohë, si që thamë edhe më përpara pra në hyrje këti edicioni, dy shqiptarë të Kosovës janë arrestuar nga gjendarmeria serbe pas që dyshohet se kishin kaluar në territorin e Serbisë. Mediat raportojnë se të dyve ju është shqiptuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh, por që më pas ka pasur reagime nga disa familjarë të njerit prej tyre, duke thënë se në fakt, Berat Mexhani nuk është paraburgosur për një muaj, por i njëjti është liruar nga gjykata, pra me vendim të gjykatës. Por më shumë detaje për këtë, do të provojmë që të marrim me zëvendës ministrin e punëve të jashtme nga një dreshat e cilin duke se edhe tani nuk e kemi në linjën e ide. Duket këtë të luashëm e linja telefonike, si do që tjetë, naturisht do të bëjmë përpjekjet vazhdueshme, dërsa të marrim informacion rrët këtyra asti me qenë se është gogja ndjeshëm dhe gogja me shumë interes për njerëzit që dim se qëfar ka ndodhur me këta dy persona tri, të cilët janë tashmë në paraburgim, ose nuk janë, si që është raportuar për njërin spaku nga ta, por, si do që tja, do të marim informacionet e dorës par për këto që ështëja, është Ministria Punëve të Jashtme, ajo që ka për detyrë dhe obligim që të komunikoj në përmjet kanaleve caj me shtetet tjera për të marrë vesh se që ka saksisht ka ndodhë. Duke që linja është rregulluar Shkodra, dhe do të kemi tani në lidhje të drejt për drejt, zotin Dreshaj. Zotin Dreshaj, mirë mbrëma. Urnoni, po më dëgjoni? Po, zotin Dreshaj, ne po ju dëgjojmë juve, shpresoj edhe ju neve, po në dëgjoni qartë. Zotin Dreshaj, ka informacione tani se dy shtetasit e Kosovës, njëje prej cilve është edhe asamblisti komunës e Budujevës, janë paraburgosur ose u është caktuar masa paraburgimit prej 30 ditësh nga gjykatat në Serbi. Cila është e vërteta dhe qëfar njohuri ka shteti i Kosovës për dy shtetasit e saj? Unë sa muj me ditë, Ministria Punëve Jashtme në koordinim me kryeministin Huti, jënë të bëjë çdo gjë të mundshme për sa më shpejt lirimin e këtyre djemve që pa fajsisht jenë kapë nga të kufinin. Një gjallë t'ilë që ka përbën, që ka përri për sërit, Serbia nuk shkon në rrugës bashkimit e Europian, po edhe fëqinësit se mirë nuk ja vlerë. Informacionet të fundit kemi që ta janë të para bugosër, prej ditës e djeshme, na e di që bashkimi e Europian edhe kryeministri edhe Berlini janë të informumë personalisht për mija, po dhe për kryeministri dhe ministrës. Për asin që ka ndodhë. Cili ka qenë reakcioni ose reagimi palet serbre, kur janë kontaktuar qovë në përmjet nërmesuze se duhet të lirohen të njëjtit? Me qenë se u thase, pra njëri për tyre është edhe personalitet i cili mirë në politik, është asamblisti komunës e Budujevës dhe se nuk kanë kaluar andej kështu me qëllim të keqë. Fatkesisht, ose të gjana përndonën edhe në bjeshtë e istogut shumë shpesh, ushtëria dhe policia Serbisë për të i kalojnë fëqinësin e mirë dhe poshije shumë ma shpesh kove të fundin, prej që ka dalë fletaresti për presidentin e Kosovës, por nuk mendaj që është momenti që edhe nuk është pjesë e jeme që do të përëndësohen për detajet e marrës në pytje nga Serbia dhe dënimit e djemëve. Vesh një mëj me përmëtu që kryeministri dhe ministri Aradine kanë informuar gjdo një rritë mund shumë për qeshtet të rastet e tila të mos ndodhin ma. Por në këtë radhë, a i bjesë të nuk paten sukses, me qenë se të njëjtë dhe thatë se e konfirmuat edhe ju pra se u është caktuar masa për aburgimit prej 30 ditësh? Këtë kërën konfirmuat e kom nga medjat, nuk jemi diska originale, ma përpara kom kontaktu edhe me policin,
nuk më merr mendje që nuk do të ketë sukses, janë djem pafajshëm. Gjona që ndodhin çdo kufi të butë, nuk mendoj që duhet të gjujmë benzin zjarit, i shkonë mirë për fëqinësi dhe njerëzi dhe për qytetarët serbë të Kosovës, se sa më rrallë të përdorin këto provokime qeveria Serbisë. Kisha lutë se sa më shpejt më lëshu për djemë të më arë të familje atyne, nuk kanë borë ndër një krim, kanë gabu në afërsit kufinit, nuk e di më alo, a i morë mërëna kufinit apo jashtë, por mendoj që kryeministri dhe ministria dhe ministria punëve jashtë, çdo gjë kanë në kontrol. Zoti Dreshaj, po thoni që nuk dini se si ndodhi, ndërkohë në media është raportuar se kanë humbur rrugën dy djemt, me që se ka qenë mjegull dhe rrjedhimisht kanë përfunduar në territorin sërb. A ka shteti i Kosovës qoftë kanale direkte apo ndërmjetësuese në përmjet cilave mund të komunikoj dhe të marim vesh saksisht, qka po ndodhë, ku janë djemt, për çfarë arsye u arrestuan, si u arrestuan? Mendoj se këto lojnë atë një pasnjashme, sigurisht që kanë qenë djetë në afërsit kufinit, pikërisht nuk e di, po edhe të disha nuk dhe të kaloja kompetencat e zëvendës ministrit, informatet e mija për ministris punëve jashme dhe kryeministri duhet të informuar tjera oportunit mediat. Kush duhet të jap dhe tiket këto loj informata nëse jo ministria punëve të jashme? Jo, në mendoj që na i kemi gjitha informatat, por për familjen e tyne dhe për djemë që janë ne duhet e ushtëri serbe ose policisë tali më, nuk isha posë të shirë mu përëndësu më në detoj. E qartë, ndërkohë me familjare... Se që është punë e kryeministit, herë në kalume jemi ngut pak me reagime, po është dhe gjithë të shkonë në koordinim me ministrinë në punëve jashtë dhe me kryeministit. Ndërkohë, a kene arritur që të kontaktoni me familjarët e këtyre dy trinjve? Kontakt me familjen ka qenë ministra Haradinaj, Stubla. Mendoj që është gabu, djemë nuk kanë posë qëllim të keqë, edhe nuk përdojmë është pa luftë, se ndodhin në sene, gjdo kufin e se t'i kaluat kufin, ose ka posë ushtarë të papërgjën, që mëse u bomë e kapimisht, po shpesoj që shumë shpejt do të merën mosa, do të vinë djemë në shpi. Kërë asë përse i dhe të herë pas herë, në akimin i djallë të istogut, që është që një vjetë atje, pa në rejtë si shmburë, me ndaj që dhe bashkësia ndërkomtare dutë ti thot njëherë për gjithmonë jo me këso provokimeve qeverisë Serbisë. Nuk i ndihmon asë qytetarët e serbë në Kosovë, po asë fëqinësin edhe rrugën për bashkimin Europian, gjonat e tila, akcisët e tila, nuk e ndihmon. Zoti Dreshaj, po thoni që shpresoni që shumë shpejt janë të kthehe në Kosovë dhe në shtëpitë e tyre, në qka po e bazoni këto shpresë, a keni marrë ndonjë sinjal qoftë nga përfaqësues të bashkimit Evropian, që do të angazhohen, sepse kemi pas raste më herët, kur janë arrestuar, kanë qëndruar për dite, për muaj të tërë, në burgjet sërbe, familjarët në angë, duke pritur qka po ndodhë? Unë mendoj që kanë ndodhë një gjonë gatë shumë normale, po të mësë ishim shqiptare, sebë, Kosovë dhe Serbi, ndodhë një gjonë atila në kufinet e përbashta, pra lësë qeverinë e Serbisë, pa kemë së nuk pashë angazhu, lësë që të tatuën tjenë sa macit, prind dhe familja, shtetit do të bënë kryeministri dhe ministra do të bënë shkallë që është mundshme dhe nevojshme. Unë e kom kontaktu sonë të personalisht me Berlinin, nesë do të merë zonja von der Leyen lojmin për milëshu sa ma shpejt jemët. Dhe qka u tha në këto kontakt që e patët personal? Në këto kontakt të dashtë u tha që nuk është dashtë, nuk duhet bëjmë patriotizma, si e në jemët atë jenë bërgë, është bo gabim, nuk duhet me përserit Serbia, po nesë do të marë informata më dhejtë për dhejta. Sigurisht që do të jemë nesë edhe në Berlin. E qarë, Zoti Dreshaj, faleminderit shumë për gatishmërinë për dhënë këto informacione rreth këti rasti. Ju faleminderit, mirë keqë që s'mujmë, mirë dhënë edhe s'di ma shumë informacione. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kërkurë në shikus në dërodo të kthejme aty ku ishe më përpara me kronikra, pra tek qështja e formimit të ushtrisë e Kosovës dhe tek historiko e saj, në vazhdim të të ndjekim një kronik e cila ka në fokus një personalitet nga Britania e Madhe, e i cili e ka ndihmuar shumë fillimisht të më kërë në atë kohë e më pastaj edhe institucionet tjera. Ushtarakut i duhej një sfidere, e cila do t'a përmbushte, por përmes së cilës do t'i ndihmonte një ndryshimi të madh. Britaniku Ade Klulo zgjodhi Kosovën. Këtë ja mundësoj këfori ku u caktua oficer ndërlidhës në mes misionit të tyre në Kosovë dhe trupave mbrojtëse të Kosovës, të cilat synonin të shëndëroheshin në forcën e sigurisë të Kosovës.
Klullove që ndërmjetsoj, ndimoj ish krerët e të mëkës për të arritur qëlimin, por a u angazhua këfori me të gjitha limitet për të mundësuar lindjen e FSK-s? I don't really think they were very committed to wanting to make it a success. Nuk besoj që ata donin të arrinin sukses dhe sikur që keni mundur ta lexoni, ka pasur disa raste kur unë kam ndier se KFOR-i do të mund të ishte më aktiv në proces, sepse shndërrimi i TMK-s në FSK ishte i lidhur dhe nuk bënin njëra pa tjetrën. Ata mund të bënin më shumë, por për disa arsye nuk e bën. Planin e shuarjes së TMK-s e shkroi vetë zëvendës komandanti i atëhershëm i këtyre trupave Rahman Rama. I njëjti u finalizua për rreth një javë, por pas kësaj do të lindnin edhe pak paknajtësi tek disa kampe të TMK-s. Disa nuk e kishin qëllim antarësimin në FSK e disa kishin dyshime për të ardhmen. Qartësimi i procesit ishte i mangët dhe trupat brenda TMK-s donin të dinin se çfarë do të ndodhë me pensionet dhe me të ardhmen e tyre, nëse nuk do të arrinin të bëheshin pjesë e FSK-s. Këto çështje për shumë njerëz brenda TMK-s ishin të ndjeshme dhe ata ndjenë se nuk ju ofroheshin shumë mundësi nëse nuk do të përzgjidheshin të jenë pjesë e FSK-s. Një pjesë të përvojës e tij 6 mujore në Kosovë nga gushti i 2008-s, Klullo e rrëfeu në infomagazin të Klan Kosovës derisa gjithë çfarë ngjau me shndërrimin e TMK-s në FSK. Britaniku e ka përmbledhur në librin e tij në një qiell me pupla, akoma vetëm në gjuhën angleze. Ndërkohë 14 dhjetori është edhe dita kur para 22 vjetësh ra heroikisht Muj Krasniqi. Në një otë në Oshlan të Vushtrisë, ku muja me shoke bashkëluftar mblidheshin dikur, si vjetu të buan disa prej të gjallëve, ku edhe shikuan një gjirim të asaj kohë. Aty dëshmoj ndonë se i plagosur, dëshmori në fakt ndonë se i plagosur nuk përtante që tja thurte këngës dhe atë bashkë me Recep Selimin dhe me Beqir Gashin. Unë blodhëm për të parë një material të para dy dekadave, ku edhe vetë ishim protagonist. Me gjithë këtë, oda e Oshlani të Vushtris, e cilja të bonte komandant e ushtar të shumë zonave në vitet e luftës, ndryshoi gogja. Kjo dhe për faktin se këtu po mungojnë ca persona, të cilet po mundohen t'i kem pranë, virtualisht. Syti kanë tek një gjirim të nëzirë në prak të 22 vjetorit të rënjes së Muj Krasniqit. Këj fundit, Anisej i plagosur, duket se din të mirë tja thot këngës bashkë me shokët Recep Selimin e Beqir Gashin. Krejt kjo u gjirua me kamerë e uruajt për gjithë këto vjet nga ushtari Bakje Gjaka. Edhe kur janisi muja për me kënu, ta është kapuq, ha, nale pak, ha vlovja, edhe qove në tira kamerën, edhe janisa me në qizu. Po qaq që kompot marak me në qizu e, kapuqin edhe beqen e regjen të kënu në komujt korë. Korë me dalë, mi adhon kamerin dikujt, se u të tësha, si mos mu ma prishin një qizimin. Me gjithë këtë, Gjaka thos se kasetat i arruajt i babaj në një vend që askush nuk e dinte, andaj edhe i shpëtuan luftës. A mi kam shqip kasetat, edhe kur jem këthy prej luftës, i thash, ploku thash, o, kon, kur që dëshira em nuk me modhe, këtë butë, ta është e veç me mujtë me di që më ka këtu e kaseta e kapuqet. Në gjarjen tashmë të dokumentuar e kujton shumë mirë dhe vëllau i Muj e Ali Krasniqit, që thot se i ngjalli shumë emocion. Që morë me vizitu, puna që kjo po bacimu i plagosën, edhe i këmë karo me nejt një 3 urë, 4 këtu, edhe këmë karo dëmojnë qëzimi ku unë e mas 22 vite e këmë po vetën. Vëllau i dy dëshmorëve thot se po të kishte gjallë vëllezrit, do të ndiheshin keq për faktin se bashkëluftëtari Recep Selimi, bashkë me shok të tjerë të luftës, u morë në hagë padrejtësisht, nga një gjykat si që quan kë e një anshme. Për Muj Krasniqin, betejen e pashtrikut, më gjërësisht do të flasim sonte në studio me një nga pjesëmarrësit e saj, Hazir Murati, është i ftuar sonte në edicionin special. I nderuar, mirë se vini në orën e Klan Kosova. Mirë se vini, gjaj, faleminderit për ftesën. E pam edhe kronikën, nuk e diju nëse në atë kohë keni pasur mundësi që t'jeni afër Mujës, afër komandant Kapuqit, për të bërë muzikë me të, por keni qenë në ditën kritike kur ai ka rënë. Si e kujtoni tash pas 22 vjetësh
atë ngjarje, atë ditë, atë natë, dhe më pastaj krejt procesin që është zhvilluar dhe betejën. Të them të drejtën, nuk jam i vetmi që jem prej aty në protagonistëve që kemi qenë para 22 vitev në atë betejë të përgjakshme në brezin kufitar shqiptar, po jam njëri nga ta. Realisht, ne ajakolorën u përbënke dikon prej 128 vetëve, edhe oni kum përkit ekipit, se me i thonë grupit tinglon vrajë, se në termet ushtarake nuk ka grupe, po ka ekipe edhe njësi. Ne kemi qenë në ekip i organizuar nga batalioni 2 Rëzis Aliu në kadrë brigadës 121 Kumanova të zonës operative të Vashtrikut. Edhe pikresh në kitë prit, do ma me 14 djetor 22 vite më heret, thuhet që batalioni 2 Rëzis Aliu është një ndër batalionet që ka pësuar mas shumë të humbje këtu, se bin 11 dëshmor në altar të liris për të mos vdekur korë. Nëse nuk marrë kohë, ti kisha numruar do më hau me emra një nga një, për arsye se... Janë qatë... shumë, basë mund të nashkoj shumë kohë, pas tani janë mbetet pjesa tjetër pa shtjelluar. Në regull. Do më thonë, kur kemi shku atje, na kemi qëndruar për një muje gjysë në Vlonë dhe një pjesë ka qëndruar në Canë. Ai që ka qëndruar në Vlonë, pjesë e ati ekipit në Vlonë, kumë qenë dhonë, edhe atje kemi kryer stërviti ushtarake, si teorike dhe praktike, dhe jemi afsuar që t'i përdorëm të gjitha arsenalin e armatimit që posedon të uqykëja në atë periudhë. Edhe pas afsimit dhe stërvitje teorike dhe praktike që i kanë kryjt të gjitha ta pjestarë të cilët kanë qenë në Vlonë me eprorët ushtarak si që ka qenë Refikë Mazdrejku Vandami, ka qenë Veselu Ruqi, Rambo, ka qenë Samiu Kshini, tash komandant Sokoli, cili fatkecisht është zënë robë në Macedoni. Pas disa stërvitjev që i kemi kry me ta dhe jemi pregaditur, kemi filluar me 12/10/1998, kemi marshuar dhe kemi shkuar në Sahan. Atë natë kemi bujtur në Sahan dhe atë natë në ka bon muzikë folklorike, në ka bon komandant Moj Krasniqi Kapuqi me Beqer Gashin, edhe unë aty e kum njofë Moj Krasniqi, nuk e kum njofë ma heret, se përgjët se ekipi tonë ka qenë Bashkim Krasniqi nga fshati Zlakovçan i komunës Lipjanit, ndërsa kur e kemi filluar vetëm rrugën për me ardhë, kemi bujtur në Sahan me 13 në mëngjes heret, rrëthores, dikon prafërsisht, po thamë, ofër nancit, apo nanë e gjysë, si jam i sigur, po këtu ka qenë dikon prafërsisht, kemi filluar rrugën për të hyrë në Kosovë, edhe aty dy ekipit tona, ekipin e që vindë nga batalioni 2 Rëzis Aliu i brigadës 121, edhe zonës të operative të në Redimes, bëhët përgjegjës për dy ekipit, afrimus liju nga Belinci, komunë e Shtimes. Edhe do më ha përgjegjës për gjithë ekipit, aty do më ha për 128 vetëve, dikush thuhet ka që ka qenë Moj Krasniqi, dikush thot që ka qenë dikush tjetër, po nuk këmë qenë pjesë e ekipit organizativë, nuk këmë qenë vetëm një pjesë marë. Dhe pas të kërë një njësur, tek pjesë sakritikër, të momente kërë kënjëra në prita, po? Po, do më kemi filuar rrugën se kemi marshuar për 18-orve gjysa, ofër 19-orve, me 20 kg me armatim, gote gjithë njëri nga ne i ka pasë të e kitë peshtë nga rkune misupet e veta, edhe pse pjesa dërmu se kanë qenë të ri, se më në atë kohë këmë qenë vetëm 18 vite, edhe shumë sion kanë qenë do më atë ri, që sot janë në altartë liris, i kam edhe tre bashkë vendast me të isën e në vejre në qaminin që sot janë do më ha herojt e kombit. Mirë po, pas ati rukëtimit, lëzë shumë të mundim shumë me gjithë atë pesht të armatimit, atëherë kemi ra do më në prit dikon pas orës dytë natës, edhe kur kemi ra, aty kemi hasin në një shtetë rrëthim të forcëve serbe, kur kanë filluar do më ha shkembimet e zjarët në drejtim tonin, atëherë në ndërprej, a do kulurna në dësh, do më ha një pjesë ka mejt prej, si jam i sigur si tash aty ka qenë do më ha natë, ndashta kanë qenë 15, ndashta 16, një ekip që ka qenë për para, që edhe është këput kolona pjesa tjetër. Edhe atje, pas disa luftime që janë zhvilluar pjesa parë, do më ha... Ta 5-16 që ka qenë. Qaj 5-16 që i parë, që i hasë atje, si që ka qenë Nezhmedin Berisha, ka qenë Qenë Qenaj, ka qenë, do më ha, si kanë qenë pjesë e veshguzve, komandant Drini, komandant Mahiri, mos të nxejëm gjithë me radhë, se i himë në hak dikujna, mos mja për mandanin, do më ha, pas zhvillohen disa beteja, një betej bagi e gjatë ato, pas taj,
dikush nga ai ekip thot pikrisht më jep urdhnin mua, më thot shko thirrë ushtar të cilët kanë provojë luftën për betejën në Kosovë, që të vinë përpara për ta shpërthyer pritën. Nga pjesa tjetër pra. Nga 16 që i pa, 17 që atje përpara që domethënë që veç u zhvilloishin luftimet. Aty në pozicion më sa larg ishit këto dy grupe njëra me tjetrën? Nuk e di. Nashta parafërsisht, nashta 200 metra ka qenë dikun distanca, së jam i sigurt. Do më atëherë, unë ju më kaj pozicionun pas një trungut madhë ahi, me në sret musliju nga reqaki, që me pësodinim ishte surë dhe drejni. Ajë drejni tash është heroj kombi, do më karone altarës dhe njëris. Pasta ju shkua që ti thresni ushtarët me përvoj? Unë shkaj, për me pikrisht mu ma e, do më në atë kobi lisët, pas 22 vite për herë të parë u takova me komandant Majer Hasanin dhe më erdhi mirë shumë. Po nuk patëm kohë që zhvillum bisedë për arsye se ishte një program, një agjendë ngjeshur dhe kishte, domethënë kishte aktivitete shumë nga organizata veteranëve të UÇK-së, domethënë të hasit dhe nuk mujtëm me shkëmby biseda më shumë, po pikrisht mua më thotë dhe shkotiri, edhe unë hasi me mua në me një ekip prej 3-4 vjetëve duke ardhur ato përpara. Mua më thotë vazhdo rrugës, më thot se janë të nolur atje, thot kolona, edhe ata vazhdojnë për para. Unë shkoj edhe i gjoj kolona ku ishte këputur, aty kemi nëruar teshat që i kemi pasur të lagura, këpuca, dishka... A zhvilluan betejën më pas aty apo? Më pas, mas një kohë gjatë, ofër një orë gjysë, që shkon muja me atë ekipin për para, këthejt muja dhe në thot që ka forcat më dhaja, nuk mund të them, duhet këthejnë për Shqipëri. Kërkon prej ati ekipit i thot, a ka dikush që e një terenin. Një për tyre, kërkojnë gjese, pësodinimin për alon, ka i kemë thonë, po ta shamri nuk përja di, kërkojnë gjese, është i onës, ta ne i thot, unë e një. Thot, a më garanton që nuk do të, a më garanton thot, që nuk do të më lëndohet asë një ushtarë, thot, që më të garantu nuk u zaj. Atëherë thot, këthejëm për pjetë. Edhe këthejëm në për pjetë, armatimin e ranë. Për pjetë ka në këthejëm, për marë pra për Kosovë? Për me hinë në Shqipëri. A, në këthy tash, edhe njerë. Pikresht, ka hemi këthy për Shqipëri, është aty pësimi maj madhë i njësive tona. Ka hemi këthy për Shqipëri. A në këthy të rrugën e njëjtë nga ardhët? Njëjtë në rrugë, po derisa, për këtë orën nga ofër 2 orë, apo 3 për afërsisht, që jam i sigurt, disa zhvillu beteja për para ata në kanë qitë rajthin në dyon dhe në formë patkoni në kanë fut, do më komplet këtë grupin e dytë ku kemi qenë. Edhe ka, do më ka hemi këty në përpjit, vetëm ata gati ka qenë agimi me nxesit rrethore s'katër, edhe atëherë fillon shkëmbimet e para të automatikun nga krohi majtë dhe pas të edhe nga krohi gjatë dhe nga dyon në sëlmojnë edhe pësimin kërësor aty e vojnë. Po aty ndonë shumë grupe. Një grupë që ndronë për një kutë gjatë mbetë, aty në betej, i kemë si Sadria, si Lajdini, Ilberi, një pjesë e pjestarëve tonë, mesin ato. Në më ha gati edhe 24 orë tjera mesin e për malet e pashdikë. Një ekip me Gjevdet Qiriqin, me Aziz Amrushin, me Selajdin Krasniqin, me këta, me Emrësh Belullin, me Veqelume, me këta. Në më beqa realisht metë, për 48 orë metë, aty, më është beqa nga fshati Krajishti Komunës Lipjanit, një grup, do më një grup shpërthe për të poshtë, një grup, një Bedri Hyseni me një për 3-4 vejt tjirë, ata deportojnë edhe hinë, do më ha... Sa zgjatë tani në momentin kër ka të kthehen ju kër bini prapë në pritë, sa zgjatë pas taj luftimi, sa zgjatë ka qenë beteja? Tam drejtën aty që nga ora pas dy kur kemi ra dej në orë të vunat mëramis një është zhvilluar betej mësë forësav tona dhe forësav tyre. Po me vetë faktin që kjo betej e ka pasat jehonën, e ka atë jehonën e vetë edhe është një ndër betejat thujen me përgjakshme që i ka ndodhë edhe goditin më të madhe që i ka morë ushtrija qilimtare Kosovës pas rëmjë stadim jasharit është pikrisht 14 vjetori 1998 sepse Në mesin e këti grupi vijen këtyrat me eminentet ushtrisë qilimtare të Kosovës, si që ka qenë komandant Mujë Krasniqi, i cili ka qenë themelus dhe publikus për herë të parë në skenë të ushtrisë qilimtare të Kosovës, Qenë, Irifat Mziu, Gani Elshan, e shumë tjerë, mos t'jo hinë hak, afri Mosliu, që ka qenë... Zoti Murati, ndërisa zhvillohi kjo betejë, kjo luftë ndërmjet palës sërbe dhe ushtarëve të UÇK-së, keni qenë në grupin me Mujë Krasniqin, apo? Komplet, ne kemi qenë... Që fatë jeni ndarë në disa grupacione? Jo, këtu kanë qenë ekipe. Në ekipe, po. Do më ha, komplet aja ka qenë një kolon, po gjdo ekipe ka posë përgjegjësin e vetë.
Si për shembull ne nga batalioni i dytë kemi pas bashkim Krasniqin, nga zona operative në redimin sa kanë Frimus Liu, domethënë për grupin e drejtë. Por derisa zhvillohej kjo betejë në këtë orë, po më intereson a keni qenë afër me Muj Krasniqin? Jo, për domethënë me Mujin unë s'kam qenë afër. Njeriu që ka qenë më i afërt edhe që e din është Otomi, është një farë i thonë Bardheci, është na Inferizi nga Pluzhina, i cili është një ndër njerëzit që e ka prunë snajperkën e Muj Krasniqit dhe ja dorëzon komandant Sulejman Selimi. Si shkoi rrjedha më pastaj, si u zhvillua në luftimet, si arritët që shpëtoni jo dhe të tjerët persona, si morët vesh për vrasjen e shokve tuaj bashkë luftar? Aty thamë drejtën duke shtim, duke non-stop, duke host, në domon, duke shkepur zjarë në drejtim të forza serve, duke u tërhjekur, edhe në këtë mënyre kemi qarë rëthimin dhe kemi dojnë nga pjesa e Shqipërisë, dhe atëherë në kanë dojnë një pjesë e veshguzve tonë të cilit kanë qëndru në Sahan, si Ramadan Selimi, ka qenë komandant Hoxha e shumë të tjirë, që mos t'i përmeni gjithë me amën se... Prandaj, pro, ndërkohë me pas, si ka qenë tereni? Tereni ka qenë shumë i vrajt, edhe sot, po të shkojsh edhe mas 22 vite, edhe ta këqyusha teren, është për të hamendur se si të kanë mujtë pështojnë. Do më ha pjesa tjetër ne që jemi sot gjallë, sepse një trejta e pjesëmarrësve në atë betejë, do më ha vetëm kanë rallë në atë në altarë të lirisë. Edhe do më ha dytë e trejtat vetëm kanë shpetu edhe ata të plagosur, të mërdhinjër, të ngrinjër, me gjitha pjesa të rëmunë se ka qenë me plagë në trokë. Ka qenë afërsi? Ka qenë afërsi prej pozicionin kënë kanë sulmuar. Apo me artilleri jeni sulmuar? Prej pozicionit ku në kanë sulmuar, distanca aerore nuk i ka 20 metra. Do më hape i pozicionit ku i kanë, via aerore nuk i ka 20 metra ku a sulmuar kolonë. Ju tash keni pas ramatim, se përse thatë keni qenë duke ardhë në Kosovë për të asilë ramatimin nga Shqipëria. Si ka qenë kundër përgjigja, a dihet në atë ko, a kanë pësuar humbje forcat serbe, ndonë sa ta thatë që kanë qenë atë përgaditur, kanë qenë në pozicionit duke ju pritur? Në bazë prononcime për tyne që kemë utin mi pa, thuat që 26 janë të humbur nga radhët e tyne. Sa mund të jenë të sigurta këtë dhana, nuk i di. Dhe pastaj, si ka qenë për juve, qëfar ndjesie, kur e keni marrë vesh se disa shokët juaj kanë vdekur në mes tyre dhe komandant Kapuqi? Thamë drejtë, se neve nuk në kanë nëllë spitali as i Krumës, as i Kuksit, dhe në kanë qënë spitali ushtarak në Tiranë për Musheru, për arsye që jemi kanë gjithë ngrinjër, thore atë plagosë, rësane, kur kemi marrë vesh që disa figura ma kryesore që kanë qenë për neve edhe frimzim, edhe me në donë kuraje për në luft, kur kemi ndëgjuar që kanë rahë në ata, me të vërtet ka qenë për neve një piklimi madhë, po atë piklimi kemi shëndruar në forcë dhe përse i e kene në vazhdu rrugën dhe më dhejnë finalizimin e lirisë. Ndërko, Zoti Murati, po në këtë betej, ka rënë edhe një ushtare, ka qenë zonja Shala, e cila është vrarë aty, bashkë me të fejuarin e saj, përveç ushtarëve tjerë natyresht. A ka pasë edhe gra tjera ushtare në këto betej? Në ekipin të në aty, do më hanë në komplet prej 128 vetëve, kanë qenë dy vajza. Dy vajza. Kanë qenë Luljeta Shala dhe kanë qenë Merita Ramadani. Do më hanë kanë qenë dy vetë, ndërsa Luljeta ka ra prej kështë në altarin e Lirisë, ndërsa Merita Ramadani është zërë rëbë në pjesën e këtyne mën pjestarëve cilët të bëndë në të kuhinë në zënë rapë. Atëherë, edhe kretë për fundë, edhe një pyte rrëth betejës, pra dhe asaj, qëfar ka ndodhër, pra për 22 vjetësh, ta që kënë qenë përgaditur, të ushtruar, as ka pas pararoj, ose njerës për parat të cilët kanë mundur, ta parandjenë, ta parashojnë këte? Jenë kanë veshguz, pjesë e veshguz. Ose veshguz, si thire në terminologjinë. Kanë qenë pjesë e pararojës veshguz, ka qenë në Gjmedin Berisha, ka qenë duma komandant Mahir Hasani, Drini, e këtat edhe shumë tjerë, do më ka qenë Bislim Muqaj, nuk më kujtohen ashtë atë gjithë me emra, ata kanë qenë pararoje të cilit, do më, po ata sefte, ata kanë ranë, do më, në pritin e parë, dhe pastaj kanë filluar. A kanë pasë informata, dyshojnë ju që ka pasë informata nga forcat serbe si ju keni me kalu andej? Thamë drejten, nuk di, diçka lidhje me këtë qështje, nuk kemi pasë ndonjë informacion, nuk di. Se ne s'kemi qenë pjese panelit organizativ apo planifikus për me hy, do më në Kosovë, na kemi qenë vetëm si ushtari thjesht, pjesë marë që kemi shku me marë armatim për funizimin dhe për forcimin e pikave të që kësë në Kosovë dhe për të zhvilluar luftat që në pritëshin më në Kosovë. Dhe fundit fare, për të ndërlidhë me pas edhe me story thjesht që të kemi, tashtë pas 22 vjetë është ka filluar një proces gjysor ndaj ish shokve tuaj të luftës.
cilë është mendimi, komenti juaj shkurt për këtë? Shkurt, unë mendoj, mendimi imi personal është, për arsye se unë edhe jam, ende jam në ushtrinë e Kosovës, thëmë drejten, është selektive, është e papranueshme, edhe është shumë e padrejtë që është ka i bëhet pjestarëve të ushtrisë qirimtarë të Kosovës, për një diçka që botërisht dihet që ka qenë një luft, e pastër e drejt, dhe jashtë zakonisht e ka marrë kitë vlerë dhe për njerëzve të instancët më të lartë, ndashtë edhe nivellit global. Falendrit shumë, Ludi Murati, që ishtë sonte në Klan Kosova dhe e kujtua dhe në treguat më shumë për atë ngjarje që ka ndodhur 22 vjet më parë. Kënaqësia ishte imja, faleminderit për ftesën. Ndërkohë, do të flasim për këtë çështje në fundit, me cilën në fakt e përfunduam bisedën me zotin Murati, që ka të bëjë me gjykatën speciale. Sot një ish ushtari i UÇK-s është paraqitur para trupit gjykues dhe atë në seancën statusore. Donë se virtualisht ishte pjesëmarrës, Salim Mustafa nuk e tha as një fjalë të vetme. Por ishte avokati i ti, Julius von Bonne, i cili diskutoj me përfaqësuesit e prokurorisë së specializuar rreth materialeve që këta të fundit duhet t'ia dërgojnë mbrojtjes lidhur me akuzat. Pas pak do të flitet për procesin e hetimeve ndaj tij. Por veç që po e ndjek nga larg seancën, Salim Mustafa nuk tha as një fjalë. Avokati i tij Julius von Bonne diskutoi të hënën në dhomat e specializuara me përfaqësuesin e prokurorisë së specializuar rreth materialeve që këta të fundit duhet t'ia dërgojnë mbrojtjes lidhur me akuzat që rëndojnë mbi Mustafën. Nga 16 nëntori i kemi dërzuar mbrojtjes materialet që nuk kërkonin redaktim, me 369 dokumente dhe mbi 1200 faqe. E po ashtu i dërzuam mbrojtjes materialet që kërkonin redaktime, 139 dokumente me 1191 faqe. Po ashtu edhe 390 dokumente tjera me prova në gjuhë angleze, shqipe dhe në sërbisht. Lidhur me materialet që kam pranuar, mbrojtja nuk ka asnjë vërejtje. Me gjithat pati një qështje që si pas avokati duhet të diskutoj, por do të përmente edhe emra për çka seanca umbyll për publikum për 30 minuta. E kur u hap seanca për publik, von Bonne shprehi shqetësimin e ti që nuk do të mund të vinte në Kosovë për të proceduar me provat, si shkaki i pandemis. Sonte do të ketë mbyllje në Holandë, nga sonte deri me 19 janar dhe nuk e di sa do të ndikoj kjo në aktivitetet tona, por pa dyshim se do t'i kufizoj mundësit e mbrojtjes për t'i kryer punët e veta. Sikur që nuk është e sigurt se do t'i bëhet të zgjidhje, por këtë çështje nuk është ende e qartë as data se kur do të nisë një mend procesi gjyqësor. Leximi i shpesht i ngjarjeve nga lufta e fundit e ngatroi prokurorin kur deshi të jap një propozim për nisjen e procesit. Ne jemi gati që të përgatitemi për proces gjyqësor, pra dosja jonë paragjyqësor është gati dhe ne i kemi gati dokumentet e parashikuara. Dhe parashikojmë që më 15 shkurt të vitit 1999, më falni të vitit 2021, të jemi gati. Një datë saktë për fundimit të procedurës paragjyqësore do të mund të bëhet e ditur para 21 dhjetorit apo pas 1 janarit, me që gjatë kësaj kohë gjykata speciale nis pushimin dimror. Ndërkohë avokati ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, që po ashtu akuzohet për krime lufte nga prokuroria e specializuar, i ka dërguar gjyqtarit të procedurës paraprake kërkesën që klienti i tij të lirohet me kusht. Por nëse kjo kërkesë pranohet, atëherë ish udhëheqësi politik i UÇK-s, megjithatë, nuk do të kthehet në Kosovë. Kryerjen si antar i ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Ish presidenti Hashim Thaçi së shpejti do të mund të jetojë përkohësisht në një shtet që nuk është Kosova, as katër vendet me të cilat kufizohet kjo republikë. Kjo nëse miratohet kërkesa avokatit David Hooper që e mbron Thaçin pranë gjykatës speciale, i cili i dërgoi gjyqtarit të procedurës paraprake Nikola Giu kërkesën që klienti i tij të lirohet me kusht. Në mesin e masave të kërkuara që mund të merren nga gjykata janë arresti shtëpiak, dorëzimi dokumenteve dhe ajo më e veçanta, qëndrimin në një vend të tretë. Masat të tilla të mund të përfshijnë për shembull një ndalim të përdorimit të medieve ose aktivitetit politik dhe madje të shtrihet në një kusht që zotri Thaçi të banoj jashtë Kosovës. Nëse vendoset një kusht i tillë, mbrojtja është e sigurt se do të jetë në gjendje të sigurojë një shtet të palës së tretë, jo fqinj me Kosovën.
Mbi këtë dhe arsye time tjera sepse duhet të ndërpritet para burgimi Thaçit që akuzohet për krime lufte, krime kundër njerëzimit, gjyqtari para praki procedurës si ka dy javë të vendos nga dita parashtrimit të kërkesës nga Huper para një jave. Drejtori në Institutin e Kosovës për Drejtësi thotë se kërkesa mbrojtësit të Thaçit që këtë vendoset një vend të tretë është diçka unike. Në këtë drejtim unë besoj që është ndoshta hera e parë në historinë e tribunalit ndërkombëtar kur kërkohet që masa para burgimit të zëvendësohet me një masë më të lehtë rreth shtëpiak apo në një vend të tretë. E gjithë kërkesa për lirim të përkohshëm të shefit të shtetit që dha dorëheqje më 5 nëntor pasi që ju konfirmua këtë akuzë ka 26 faqe dhe 70 pika. David Hooper me stjerash argumentan se si pas ti tha që është figure një orë ndërkombëtarisht dhe se pretendimi prokurorisë ai mund të ikë gjykimit është kreti pa bazë. Dyshoj që mund të jetë një shtet i bashkimit evropian pasi që për këtë sigurisht që duhet të merret edhe vullneti apo pëlqimi i shtetit antar pasi që presidenti tha që nuk është e ka shtetësin në një shtetit të tretë. Kërkesa për lirim të përkohshëm kam paralajmëruar se do bëjmë për klientët e tyre edhe avokatët e Kadri Veseli, Recep Selimi e Jakub Krasniqi. Këta bashkë me Thaçin përbëjnë katërshën e ishepërorëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës që akuzohen për krime lufte e krime kundër njerëzimit në një akt akuzë të vetme. Konferenca e dytë statusore për ta që nuk është nisje zyrtare gjykimit mbahet me 17 dhjetor. Ndërkohë, avokatët mbrojtës të të akuzuarve të gjykatës speciale do të paguhen nga shteti i Kosovës. Në fakt, të çështje e ka marrë përsipër Ministria e Drejtësisë, kreu i kësaj të fundit Selim Selimi nëpërmjet një konference për medje, ka bërë të ditur se Agjencia e Kosovës për Inteligjencë ka bërë verifikimin e zyrtarëve të ministrisë që do të merren me këtë çështje. Sipas Selimit, pas verifikimit të dokumenteve të gjitha kërkesave, do të shqyrtohet edhe shuma e kërkuar. Sipas tij, në total janë 20 milionë euro. Të cilat do të shfrytëzohen për këtë çështje. Do të ndrojmë tani temë të informacionit. Dy punëtorë të korporatës energjetike të Kosovës janë lënduar sot në vendin e tyre të punës. Ata, siç më thon KlanKosova.tv, janë dërguar për trajtim në ÇKUK dhe aktualisht gjendja e tyre shëndetësore është stabile. Burimet brenda ÇKUK-s kanë thënë se merret veshë mbi këta punëtor ka rënë një peshë e rënd dhe që lëndimin t'i kanë marrë kryesisht në pjesën e kokës. Në vazhdim do flasim për fillimin e operimit të linjes së interkoneksionit Kosovë-Shqipëri, apo si shnihet ndryshe si autostrada energjetike ndërmjet këtyre dy vendeve. Çka saktësisht do thotë kjo për kostin dhe për gjithë vendin, më shumë informacione do të na sjellë kolegu Haris Ademi, i cili ka zhvilluar një intervistë lidhur me këtë tematikë. Përshëndetje, prej sot mungesat dhe tepricat e energjisë elektrike do të plotësohen mes Kosovës dhe Shqipërisë. Ky vendim është marrë sot, duke u larguar Kosova nga bloku rajonal që ka qenë energjinë elektrike mes Serbisë, Malit të Zi dhe Maqedonisë, kurse për të na folur për përfitimet që do të ketë shteti i Kosovës dhe energjinë elektrike që do të shkëmbehet mes Kosovës dhe Shqipërisë. Në minutat në vazhdim do të flasim bashkë me kryeshefin ekzekutiv të Kostit, zotri Mustaf Hasani. Faleminderit shumë për kohën. A na tregoni çka është vendosur sot? Keni pas një mbledhje jo fort të zakonshme, çka përfiton Kosova prej këtij bashkimi, nëse mund të them, elektroenergjetik me Shqipërinë? Në fakt sot me datën 14 dhjetor në orën 00, ne kemë fillu me implementimin e marrëveshjes së kyqës Kost NSI, që në kupton se Kosti nga kjo orë operon i pavarur nga bloku i mëparshëm dhe i bashkangjitet blokut me Republikën e Shqipërisë. Ky rrugëtim ka qenë jashtëzakonisht i gjatë, prej marrëveshjes fillume nga viti 2013, marrëveshjes për kyqe në vitin 2015-2017 dhe implementimi ka fillusat. Implementimi në fakt është monitoru për 3 javë nga operatori sistemit e transmisionit të Zvicrës Swissgrid. Janë plasu gjitha testet, janë apliku skedulimi, janë kontingi edhe gjitha të kërkesa që janë parapome me këtë marveshtje. Është dhënë drita e gjelbërt nga Swissgrid për NSI-n, se kushti ka përcuar tiret dhe prej sot fillon me operu pavarur. Kjo rënë kupton se ne
I bashkohemi grupit regional të Evropës kontinentale në funksionimin si një zonë sinkrone. Benefiti i parë ka fillu qysh sot me urejt. Ne kemë ba sot edhe prejurës 00 që thash, shkëmbimin e të pricave të mëngesës me të energjisë elektrike me Republikën e Shqipërisë. Diri tash me këndi kini shkëmby energjinë elektrike? Diri tash nuk e kemë pas këtë mundësi dhe kjo e njëta lindë me vëmjen funksion të linjes 400 kV me Republikën e Shqipërisë, unë e besoj se ju e tjene, se kjo linjë është përfundu gati se 4 vite më ardhë, ka kushtu dikon në një kostë prej 33.5 milionve, financimi kryesisht ka qenë grant nga KFV, një pjesë tjetër e kredisë, mirë po sot ka rrjedhë energjia elektrike, është fillu me operim. Kjo nërkupton se me pavarësimin e kostet gjithashtu të hyra që janë për alokimin e kapaciteteve janë vinë në kompaninë tonë, pra përveç përfitime financiare i ka dhe benefitet tjera që janë të lidhura me blokun e përbashkët Kosovë-Shqipëri. A keni ndoj plan për me zhvillu këtë bashkëpunim? Qfar përfitimesh nëse keni ndoj parashikim më renda vitit mundet me pas Kosova prej kësaj shkëputje dhe këti bashkimi njëkosisht me Shqipëri? Në fakt ne kem qa problemet që latë povesaj në rrjedhën vazhdim të zgjidhën gradualisht, ne kem pas pak pengesa që latë janë ngrit nga operatori nga bloku i më përshëm. Njëtat pashfresaj. Qka keni pas, qfar pengesa është konkretisht? Pengesat janë se jenë aloku kapacitetet më erën nga bloku, me Macedoninë dhe me Malin e Zi, është dasht me gjithë rrugë alternative për me ardhën e gjithë elektrike deri në vendin tonë. Pra kjo ka shkaktu vështërsi në fillim të funksionimit të kostit që operator i pavarë. Këto dy javët janë me sfida që letë ne bashkarisht me gjithë partnerët që i kemi edhe me Kicin, edhe me Keskon, edhe me Kikun, edhe me Zyrën e Rektorit të Rinjis, por përpichimi që të i kaluajme dhe besoj shumë se të njëta dhe t'ja dalim. Nga një janari vitit 2021, hapën mundësi të alokimit kapacitetet me kofit që pak më erë t'i përmenda, edhe mundësia për importin, për nevojat që konsumit në Kosovë do jenë matë leta për me i plëcu, edhe besoj se këj funksionim të ketë benefitet që thashe dhe financiare, po edhe një kusisht atë njoje në një operatorit pavor në kufit e energetik të Kosovës, dhe që konsideroj se gjithsesi do të këtë kjetë parasysh është një rritje jashtëzakonisht e madhe që është filluar me implementimin e kësaj marrëveshje. A ka pas ndonjë sugjerim prej anës qeverisë të marrë parasysh që kryeministri Oti ka qenë sot në takim edhe cilat janë ndoshta ndihmat që i ka premtuar gjatë takimit? Qeveria e Republikës Kosovës është jashtëzakonisht e përgjegjshme për të përkrahë kostin në implementimin e kësaj marrëveshje, duke konsideruar se pavarësia energjetike është element kyç për zhvillimin ekonomik, gjithashtu është një faktor i rëndësishëm për të rrjeshtjen e investimeve jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë vendit, dhe krijimin e stabilitetit dhe sigurisë të këtij sistemi shkon në favorin e zhvillimit të gjithpashëm ekonomik të Kosovës. Ne kemë pas pashtu për kraj edhe ka partner ton strategjik, është më rëndësi me përmend se partner ton strategjik janë qenë gjithherë në funksion të ofrimit të mbështetjes për kostin, sikur që është ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, pastaj ambasada e Gjermani, partneri jonë që ka investu për gjitha këto vite Banka Gjermani për zhvillim pashtu ka qenë afër neve për të arritë suksesin të cilin e kemi sot. Prandaj, gjithsesi mund të them se ky rezultat që është arritur është një rrugtim, një kontribut i gjithë aktorëve, i njerëzve profesional, i menaxherëve të përparshëm, i atyre që tash janë këtu, që kanë arritur bashkarisht me përkrahjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, me
të ambasadës gjermane publikisht në kryerjen tonë të qeverisë së Republikës së Kosovës me arrit që sa të kosti me shënu ditën e pavarësimit vetë energetik. Faleminderit shumë. Kaq nga zyrat e kostit. Pas kësaj interviste, Harisi më pas shkoj edhe tek lagja e Mshirë këtu në Prishtinë, ku raportua se aty është shembur dhe jo e si pasoj edhe një gjyp i ujqelësit është dëmtuar e si pasoj një pjesë e madhe e lagjës ka mbetur pa ujë. Me shumë detaje, mësojmë tani nga raportimi Harisit. Përshëndetje, gjendemi në lagjën Kalabria në kryeqytet. Në orët e mbrëmjes, gjatë punimeve të një pale të tretë, është dëmtuar një gjyp i ujqelësit, me qëras një pjesë e lagjës ka mbetur pa ujë. Si pas drejtorit të inspekcionit Adonis Tahiri, vendi punimit ka leje ndërtimore dhe sanimi problemit pritet të ndodhë nesër, pasi që si pas drejtorit të ujqelësit rajonal në Prishtinë, këtu Sokol Gjafa, tashmë temperaturat janë shumë të ulta dhe është rrezik për shkak të natës që të punohet nga pujtorët të ujqelësit dhe për shkak të kësaj situate, Ajna tha neve se sanimi problemit do të ndodhë nesër në mëngjes dhe shtëpit dhe banesat të cilat janë pa ujë sonte nga nesër do të kenë do të të ujë. Kjo është një pronë private dhe neve nuk na është lejuar që të filmojmë brenda, megjithatë ekskavatori është duke punuar në vendin ku ka rrëshqitur dheu dhe përpasoj është thyer gypi i ujqelësit dhe siç biseduam me disa nga punëtorët tu pritet që deri nesër të bëhet gati terreni për punëtorët e ujqelësit të cilët do të intervenojnë për ta larguar problemin e mungesës së ujit. Adonis Tahiri nga inspekcioni komunal në tha se edhe institucioni në fjalë do të merret me këtë çështje gjatë orarit të nesër. Ndërkohë nga disa punime që po bëhen për një projekt rrëthbashkimit të qytetit, janë disa banor të një pjese të ferizaj të cilët tashmë po ndjehen të rrezikuar. Aty po ka shembje dheu, derisa shumica e familjeve përreth veçmë janë shpërngulur. Punimet janë ndalur në 3 ditët të fundit pasi humbi jetën një punëtor në punishte. Por kjo nuk është rreziku i vetëm në këtë pjesë të Ferizajt, ku po realizohet projekti i bashkimit të qytetit, pasi dheu që gjendet afër këtyre bizneseve, vetëse ka filluar të shembet. E kjo ka shqetësuar pronarët e këtyre lokaleve pasi po ndihen të rrezikuar. Sa më shpejt më konë që të përfundohet, tash më mirë. Kisha një apel të komunarë që në ta shpejtojnë pak të procesin, ajme jashtë zakonisht dëmtuar, edhe për pandemijës, edhe për punimeve. Ky objekt para fillimit të punimeve ishte i banuar nga shumë familje, por rreziku që po i kanoset ka bërë që aktualisht aty të jetojnë vetëm dy prej tyre. Pronari i një prej lokaleve që po konsiderohet se është i rrezikuar nga shembja nuk u lejua nga inspektorati punës të punojë për disa ditë. Jemi dëmtuar shumë, kemi pasur pengesë me ujë, kemi pasur ndërprerje me ujë. Edhe tash si përshefni edhe jo, këtu është edhe është shemb kjo terasa, e kemi rrezik edhe ma shumë, po tash edhe është koha dimit, mund të ketë edhe reshje shiut, mund të ketë edhe ma shumë rrezik. Kurse nga komuna e Ferizajt thonë se ekipet përgjegjëse të kompanisë punëkryerëse ka ndalë në vend të ngjarjes duke vlerësuar situatën e krijuar. Ka pasur shembje të dhëtë, po jo të natyrës së madhe të cila mund të shkaktojë rrezike për objekte të përrat. Mbi këshirë të punimeve që është në atë projekt ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka konstatuar që shembje të dhëtë ka po janë shumë të vogla dhe nuk paraqesin rrezik. Projekti për bashkimin e qytetit të Ferizajt ka filluar punën në muajin ngusht, kurse pritet të përfundojë në maj të vitit të ardhshëm. Do ta përmbyllim këtë pjesë të parë për të vazhduar me pak marketing e më pas vjen Vanesa me sportin special e krejt në fund, do të kemi edhe disa informacione e kronika nga politika. Mirë Vanesa, shihemi nesër mbrëmje, ndërkohë do të vazhdojmë me informacione tjera dhe flasim për politikën dhe në fakt janë gjitha subjektet politike të mëdha të cilat, po flasim për zgjedhje. Në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës po e quajnë si presion për pazaret eventuale sa i përket çështjes së presidentit.
Të gjithë po flasim për zgjedhjet të jashtëzakonshme. Madje kohët e fundit, edhe pozita I kanë shpeshtuar deklarimet për t'i dërguar qytetarët e kutit e votimit. Edhe ju që po e mbani peng pushtetin, edhe ne si opozicion si kemi votat për t'arxu këtë qeveri, t'ulemi dhe t'akordohemi për një datë që ky kuvent të shpërbëhet. E për datë të zgjedhjeve, po flasin edhe nga partia që po prinë me ekzekutivin. Gjatë janarit, fillim, ne duhet të përgatitemi ose përshqasim rreth drejt zgjedhjeve, sepse ato duhet përfundojnë maherë. Një që vendi mos të mbetë pa prezident. Por nga lëvizja vetëvendosi, këto qëndrime të partive tjera nuk po I marrin forë serioze, me që nismën promocion e kanë gati që nga muaji gosht. Përfitore pacollin nga ky subjekt politik, këto deklarime më shumë I ngjajnë tentimeve për pazare, me që posti presidentit tashmë është futur në dëshirën mes tyre. Nuk ka seriozitet nga këto parti, momentin kur vendosin është kur ju përshtatet pazari. Pra, deri sa ta rrinë një pazar që është I levërdeshëm për to, të do të vazhdojmë me këto lojra, jo rëzim, jo koalicion, një gjëra tjera. Por deklarimet për zgjedhjet të reja nga LDK dhe PDK, a ishe alianca për ardhmërinë e Kosovës si presione publike ndaj pozitës së presidentit, të cilën e pretendon lideri I tyre. Nga zgjedhjet nuk ka asgjë të keqe dhe nuk e shoh si mjet shantazhi sepse partitë politike duhet të jenë të gatshme gjithmonë të dalin para sovranit. Besoj se është në interes të secilit subjekt politik kosovar që një herë të zgjedhin presidentin e pastaj për zgjedhje mund të takordohemi pa asnjë ngarkesë. Zgjedhjet e fundit parlamentare ishin mbajtur me 6 tetor të vitit të kaluar. Ndërko Partia Demokratike e Kosovës ka shumë kritika për mënyrën e organizimit të mësimit që është bërë në Kosovë, por në Ministrinë e Arsimit po thonë se po bëjnë më të mirën e mundshme për nxënësit kosovarë. Në dimër do të pushojnë një muaj, por asnjë ditë në pranverë, ashtu siç tradicionalisht parashet kalendari shkollor. Në fakt, nxënësit në këtë mënyrë pritet I kompenzojnë orët mësimore të humbura në gjysmë vjetorin e parë. Ato janë 5 ditë mësimi dhe të 4 ditë tjera që mbesin është autonomia e komunave të vendosin se cilat shtume do t'i zavendësojnë. Bërdynaj këtë lajmë e bëri të ditur të hënën kur u pyet për akuzat që PDK në të njëjtën ditë nëpërmjet një konference për media I bëri për sistemin arsimor dhe vendimin për zgjatjen e pushimeve dimërore. Për një javë se cilin nxënës I ka dikon 400 minuta më pak mësim. Pra nxënësit do të pushojnë plot një muaj gjatë dimrit, dhe kur I shtohet numri I orëve të humbura gjatë këtyre muajve të kaluar, I vjen që viti 2020 është I humbur për ta. Shala pati edhe kritika tjera sa I përket këti dikasteri, sidomos organizimit të ti në kohë pandemie. Mashtu është zotuar se do të gjejë zgjidhje për 300 mësimdhënës me sëmundje kronike dhe sëmundje të rënda, mirë po, drejtoritë komunale të arsimit nuk po zbatojnë këtë si pasoj e legislacionit për shkak se nuk ka intervenuar edhe në ligj. Mirë po, sekretari Ministrisë së Arsimit thotë se vazhdimisht kanë plotësuar çdo kërkesë dhe nevojë të komunave në këto kohë virusi. Komunat kanë marrë buxhet për anti-Covid për shkollat e tyre, megjithatë, nga buxheti që kemi do të provojmë ja siguruar edhe një kontingjent të mjeteve dezinfektuese dhe të maskave. Megjithatë, Shala thotë se ka propozuar një sër pikësh për qeverinë, të cilat duhet të implementohen më një herë, duke nisur nga vendosja urgjente e mekanizmave konkret për sigurimin e cilësisë në kohë pandemie. Dhe kështu kemi arritur në fond të këtij edicioni special, për më shumë klikoni portalin klankosova.tv, na shkruani në info@klankosova.tv. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, natën e mire, mirupafshim, nesër mbrëmje. Natën e mirë.